Pa mirë që neve shikojmë, që televizioni jon i tregon me shumë kujdes, sepse janë vërtet shumë shumë tronditse, për mua dhe për shumë të tjerë si mua, janë si pamje të Holokaustit. Dhe ky është një vend që është ndërtuar nga të mbijetuarit nga Holokausti dhe që tmerret e Holokaustit janë të rrënjosura në psiqikën e çdo njërit prej nesh. Dhe kjo që ka ndodhur këto ditë është shumë më e tmerrshme se sa një luftë, sepse në luftë përballohen dy ushtri, në luftë përballohen militantë. Këtu kanë ardhur njerëz, ashtu si kanë bërë nazistët 50-60 vjet më parë, në këtë mënyrë janë sjellë me popullatën. Do me thonë, kemi të bëjmë me një organizatë të pamëshirshme, të përgjakshme, nga më të rrezikshmet që ka sot në botë, që janë të mbështetur nga forcat më obskurantiste që ka sot bota, siç është Irani, që është një regjim obskurantist për popullsinë e vet, për popullatën, për njerëzit e tyre, edhe jashtë. Dhe me këtë lloj organizate duhet të përballohet Izraeli. Nuk bëhet fjalë po Izraeli dhe palestinezët. Bëhet fjalë po në këtë moment Izraeli dhe Hamasi. Dhe Hamasi është tamam si ISIS. Janë fanatik, janë të pamëshirshëm, besojnë atë që besojnë dhe qëllimi kryesor i tyre është zhdukja e shtetit të Izraelit. Atëre, kur ke përballë një organizatë të tillë, si mund të veprosh? Janë provuar të gjitha mënyrat. Janë provuar mënyrat me të keq, janë provuar mënyrat me të mirë. Jo tani, tani që po flasim, deri para disa ditësh, me mira punonjës, punëtor nga Gaza, vini në Izrael për të punuar në mënyrë që të mbanin familjet e tyre. Dhe ne këtu patëm një lloj, si të them, vizioni jo të drejtë, thamë, sa mirë, ku ngrihet gjendja ekonomike, atëherë edhe njerëzit mendojnë dy herë për të bërë diçka të keqe. S'keme këtë flasësh.